ne samim kalzu sa sion konule knej. Spatička. Ma mirë është në kalzu që tash, se kur të botë shumë vonë, ti e din që unë bona shumë nervos. Spatiko e ki fjole në rohë. Pjeti sa pojti mljus, pjeti më ka të të tri. E telefoni, përse si që telefoni? Shumë, jo, e... Sa jem konë Gjermani, më kanë arë do lafe jo bashkë mira për gru teme. Po shpedia e në vështë lafe, a jënë për një me. Ua, ro, qëra, a dë dhojnë, ta të vjetërë dhojnë... Iljas! Une presë prej tije, nëse din diqka për gru teme, mi ka lëzush ti, vlau. Po, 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 jo, vlojnë, une më me... Se me bom, me dit, kush është a idiot? Ai veç që shilët me gru teme, te poshte për pjetë. Pa u bon një zëtë katarot, e këtun të i pjohet. Po së të dhja e në vëtë lape, a jenë për një nërë. Këtal, nalë, mërë vrymë, këtal! Ilas, kena vak me menu, Ilas, rohë shumë i rëzikshëm, me bu, me morë vesht, rohë që na dy, na pri, na mundi, Ilas, na mundi, Ilas! O, se vdi, këtal, këtal, ani këtal, nalë me menera, këtal! Falj! Falj! O, Ilozi, Ilozi! I patet, pritëm se që po vje dhone, pritëm që shumë shpet po vje! A po thëm që u bo lukë, Kërejt lugu, bu. Kur gjohë së bo lugë, qëka ka mu bo? Përzimër me grotë martume se nuk t'ko hije. Re rahat, bënu njeri, po kujna mi folaj, folet budollës. Qeta shteloshe. E ajt ma pis, ma qenë, ftyrë të ukës nuk ko. Jo në probleme to, po kejt katun i ka pos probleme to. Si pasha shpirtin e nonës kur o shkuaj për Gjermani, një katun ka festue. Shqit, që ko kej mista qaj maja bre, a te marr pak? Po mere bre fyllë, krejt mere, unë e ty për të flasë për sene, aj, do me shku... Mere bre mo, po, apë më linë që apë të thëmë. E që ka me bon shqeq, a ki në ide? A kom në ide. Që to jem ka me në jedon, a kom në ide. Do të me shku të puna, shqeq se u prish një masina, të një dhëmësër, nuk po punë kësë, në në më thërë në rëgjën me shku, e me shku sa vëllu dhe. Jo. Se o t'jarë, boshtë. Ku është Ilozi, tash? Ilozi është në punë. Ujnë vecej dhe nuk po delme. Në vecej? Po dhe vecej e pa t'bua punën, tash edhe në vecej, më shef, që aty ku e ko venin. Me najt, me... Ngom, shkote Ilozi. Edhe thuj drejt të punët e t'bjen. Kërkun tjetër. A more vesh? U bo. Hajde që.
Kërkuj na as një fjallë, a u mërën vesh. U kryshet. Kërkuj, esh. Hello, mësus? Oni, visi oni si era, ta është ti përshkëra, po? O, jo, bre lek, po jam përgut. Që përgut? Ani ti shë përgut, se kjela është shumë pun pa kry. Hajde për ullim, se më pas kam mërmonin me të pa. Jo, se po shkoj. Se orë buri se vdijes për Gjermënije, për lypi lozin me vra. O, papagall! Për qatë thash mëron e ty? Më falë sheq, o abita. Ti që më qyrë si ujte, më falë sheq. Gojës dry, kërkujas një fjallë, e së tash më s'mu këqet. A mërë e veshë? Qysh me vra, ha? A për i me, gjërë sheq, ha? Që ka për i që për i me? A në që si situate, ko ka i lazi shumë dhe i gjëra? Gjo për pasha mi që nësë, së kur farë problemi, po nga të rohën këtu ka i herë burat që shdo e së seriose, sa në heqë gojnë mësë. Wow, që farë situate. Unë i me gjashe që qëtash pun kujtuat, kur keshë në të Agja Ilaz, mi amërë masinën e stilit, aty ke edhe një vartipi të nejtë, edhe më pitë rëgaj, thash, Agja Ilaz, thash me të të nësevdi e shpesh për qafën, adin, edhe a i vishu qartë, edhe i kishkaj. Thash, vartipi. A je budo mërë miste? A ti as po të pun tjetër, mua be tjetër, po më ju ka zu hollë ku qysh, te ka se vdija, po për qafke me i lozin, a? Unë e vishë e tregoha të vërtetën. Po qëfar të vërtetën, mërë, pa je budo hollë tja duhet, se smersh edhe të lalë, një të banë, me dojnë në përkatun me kalzu. Ku, qëfar tipi ishë rëzikë shumaj, po nuk e di, e pa të jam një dyqysh me Rambo, e pa të jam në mdohët. Ke... Roha. E po bashkë roha, pa të se po tash më kujtohet edhe ke shumë i rezikshëm, bili ke ma i rezikshëm se ti, a gjashe që shumë ke danger. Po i rezikshëm, është edhe vjetës e ka kalu. O. Falë se o gjenë për të të më shku të puna, se ako më njohu i maqinës nuk pëftëp, e për arrin një nëzëci temperaturë shumë të lau për djekë bukët. O gjenë më të më shkuë. Para më në vesh fa më si me punu në fabrikë James Bondit. O, lek, vesh një ekspert i kroacisë edhe unë e marrë vesh në maqina, se nuk e letë me komenazjere. O, ec, më shlo më të shumë shumë, gërëc, ec! A në qysë, ec! Shfarë ftyre. Da me rëzumë me shpi, me ke o kome mytë në ditë pasha shpirtin e asoj none. Po pi që vijin puna që është e që qartë. Po më vjekes se për i me ku ka po puna kes. Spo t'i be, a gjashe që mi thona që t'i lasë me i ko njeri, me i këdika, ose t'i qysh. Unë e këm një shok, më në mjabo pasaportin falc, edhe me qitë për Hungari. Qërë e ti mas pori që atë shok, më nuk e ki shok, pi sodi, njo, dy edhe me i kë nuk o zgjidhje. Mi që anite. Po thash me pështu. Hec ka nevoj, pështu e taj, ka varianta që shmë pështu, po ti mas mirë, tjo, një 2-3 ditë mes për Prishtinë dhe qash. Pse, tu këm bo bajat? Së më ke bo bajat, po përshet që shkëm bo sa në dejtë i rahatoj për një 2-3 ditë, se unë e i lozin, së në lo vetë mërdjallë. Oke, okay, atërë thu, shko, se më ke bo bajat e shkoj, pra, s'ki nevoj, më... Unë e po të thomë së në lo, i lozin vetë, dejtë i rahatoj të sane, përshet që shkëm bo gjendje, ta një këthejesh. A sënë së të lo ty vetë njëri, nëse ka, nëse është nevoja edhe me vdek, edhe me sakrifiku në shtyëm, bashkë me vajgjin temë. jo, pasha migjen. Së nevoja me dijek, largë o dijek a këto. Ti mi marë problemet me veti, e unë me ikë Prishtinë. Hajti mi që gjojle, më shërë anë e re, re për shumë. Thanks. A ta qesë një kafe, a si esi që ka prosit ta gjyri për Prishtinës, edhe të knaqë. Që të ma mund jo, edhe që t'ja vetin jo, si burrat që të kena me pi bashkë, se ja ka njëzve a gjera burë me t'ardhë. Qa ki? A ja nisë më tuta, qa po këshyrë, më s'po t'ja roha. Kush më tuta, unë më tuta? Nuk di me qitë kafe. A, ha, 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 Ilaz, për të pret njoni të dera. A? Njoni për të pret të dera, sa të jashtë. Kush është daj, që shudake? I madhë njo, me mosteqe, me mosteqe. Me ka bujnë një? O, jo, bre, me mosteqe, një i gëbath. Që që atë jashtë, dhe, unë konë edhe ma herët, ajë. A, më së... Falj! Më falj! Mësusi, që për shkëj? Falj njërës!
O, mësus! Ku je? Qe, bre, Ilias? A je mi, mësus, që shi? Apo prune që su gjëm? Po, Ilias, mere, qe ku e ti? O, është apetitit? Normal. E, fa njës, mësus, shumë. Ha, apo furet, daj sen? Ilias, unë e shetë që si tregova këtë historinë. Ha? Shetë që si akum tregu këtë historinë. Po, pësë, o, mësus? Po, thash më si kalëzë kërkujna. Bila, thash shetë që më s'ma përsi në këtë puneq. Ilias, nuk i zhjive tjetë, shetë që adin më mirë me këtë punë. Dhunë? Po, pidhune më të ikë, mësus, unë e më të më shetë, pidhune. Po, punë, punë. Po, më punë jam edhe pak, pëse? Ilias, ku të krysh punën këtu, ti du të me shku të shetë që në shpi. Shetë që të me unë punë të puna? O, Ilias, krye punën këtu, e shkua të sheqa, se unë ja këmë kalëzu këtë i sërinë, se sheqa e ka një plan. A u bo? Që po thua, mësus? Krye punën këtu, të sheqa në shpi. A një ndeshë, është do fëllë kjartën e të marvesh. Hajtë, sukses, Ilias. Që, mos fëllë me dhe palidhe, zone, vesh këmë fëllë me sevdin. Që seks të, mos fëllë palidhe me dina i kush. Ilias, krye punën këtu, e në shpi të sheqa. A një mësus, a një mësbërdit se mi qitë e metë. Pascal, s'ho creït. Teuta, gira el telèfon, no tres? Gom, calçem menar a xeret, m'ha calçut cipa gomes. O cipa rota s'ha calçut, m'ha met goma en bandaix. Nuc diu, no m'he vendre obert? Nuc diu, jo. Si menar a xeret, jam... jam te Neptuni, jam, po. Sunt pica cu Neptuni? O Neptuni për shkasov, dhe jam. A fënin? Hajtë i shpejt. Hej, unë e kam kartën e Happy Card, po hi mena për këshirin e i pegëll, në i san. A do me të gjeti në i san, ha? Fëll? A dhe si tonë, ha njëri të. Me Ilazin. Para me ndoj gruja jeme, më traton me Ilazin. Unë e të ponu në Gjermani, si qeni, natën e ditën, për një kafshat buk. A gruja jeme më traton. Me kon, me Ilazin. Oro, pasha zotin, sa s'kena bo? Bo! S'po m'interesan. S'po du me m'interesu eq. Dhe lini ta kemë të, në tregon sakt, ku
Vo e urat, pa ja mor shpirtin ati qen. E ty, veshë një fustan të bukur. Atë fustanin që pëlqen mua më shumë. Ndreqi blu. E jemi bilet të këthyshëm, Sulç. Ha, mija. E, vallat, kujtë, vallat. Valoja shizu në skumtosht, pëtë galzej, që të pëtë galzej që të mune të skumtosht, ishtë të... Ja, ti kërë skumtosht, mësë me dosht, atër ke dosht, dhe që tash s'pë dana, po, i re pishmoni. E dhe t'falësha, një jetë këm folë, po pa t'jova, kujna me i folë. Të rosë që tash as një zosë du me tani, që të sohë, po... e as i fjallë. Të rosë. Hello! Lekë. Që me mizën atë që do pulla për nëjësën se i kom do më abete me ilosin atë. A pjo pëngë e? Po, po më pëngën mi që mu habes për ty s'bon me njës, me fojla, se unë vish me ilosin. Mërë, o shkam rritë njëri, po kam qep me nejtë mi uve. Ashtë një zove të zume tani. Okej, okay, a gjela, që shje? A je najs? A je ka tutë e shpak? Ej, a për më shela të goj. Po. A për ta tutë jo në guhën të hypa. Okej, okay, mbila. A je... Ta gu me rohën të heqa, jo. Ha? Me rohën a je zatet, ha? Po. Po, shish, ishko në Gjermani në Burg. E këshin e stratu për të në Kosovë, e tani në aeroport ju ka i policis, bitore. E, a Gjajlaz, e kum një marë këtë ras? E dje kum lecu me një portal që ju ka i policis. Ha? Aha, kua e mirë, o njëre pas ke i lugave, veç për të regaj. Po ti u dash me ditë që gruaja është e martume, s'u dash me pështjel heq. Ej, të rësë, mërë, ti a ka ti një njëzë me malu i të gjyqina. O dash, së dash. Të rësë më zëmë tërtlatës aty. Dëvërtjetën e thosh. Po shkoj për pisedojnë me rohen, u konë Gjermani, u qiru në ashtë njëri, u boj kuptushëm. O, Shilibil, a për një njërin që pëtët? A i pëtët ju ka ikë policisë e ti njësia speciale, ti pëshkanë. Es be trus. Ah, trus bre, ha, bol, mire kolla i dhe qëpar qirumja je një unat pis. A pëtën me anisme t'kallzune, ha? Kush nuk ona i t'pis o li, si pis karnu edhe si pis e pas ka bon jetë edhe me dik. Pis është taj, si kisha fleti me to. Vesh duhet me jam rëdhi bolin duket. A të nisa, zish, përshkoj vetën e. Unë vetë përshkoj për tërzun, asë unë e kum po vetë, unë e vetë e kry vetë, ju s'kiri nevoj me i. S'ke po beshti, trus, e ka po e dha jo, se ku që sen me zërë s'ke po ti. Trus që tu zonin më stani, ti me në vesh aki me hongër edhe me pi, shku për shku ka ku shkon, bol zonin s'du me tani. Shqec, po shkoj bre une, gjithve ju kam bërt. Qërë të mësuj, për që në ki bërshti edhe me dekë, bërshin se në lonë. Po të rësë, ku përshkon edhe ti? Që am dullet mëre jo si pullat pa kry, kej do të rima, do. A ki nëj plan, që është për të me shku? A gjashesh, e kam një plan. Po s'pa plonë e nekë, o a shesh,
Po vam plan ligi ko. Le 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 tengojm. Hajde çfar plani ke për miq? Me plas. E kam një plan shumë nice. Edhe plani është La vie. Gjira janë telefon. Që si? E, atë që kanë dohët, se vdijes ja kanë këthy burrin prej Evropës për krejt jetën, se kishë bo shumë krimat i në Evropë. Këtë që ka konë nërmal që ja kanë këthy burrin, po edhe ma këtë që ka konë se burrin vetë e ka morë veshë se vdija për përzin me ilazin. Oh, ta shkudinë mu bo belatë. Edhe i këmë thonë, oj shu që jam, më së përzin me dashurisë është e rëzëkshme si kur zjarë. Apo? Po nuk u mërë kevesh, dhe këri shu që jam, po kom nevoj për pranin mashkullore. Tash, leti përbalan problemet, pelaja ka më bo. Hajtë se një më mund kalëzaj tanë që ka ka me mdojnë. Hajtë se mund të në shku më bo. Më falë, në qërë që pëtë këndoj? Ja, nuk është problem, më nani që ka më të ndimoj. Pe ati momenti që ka orë në këtë fabrikë, ke qenë punëtojnë me ndërlume. Faleminderit shumë, unë jam shumë e përkushtuar ndaj punës të cilën e punoj dhe edhe kur shkon në mëngjes e admiroj veten me bukurinë të cilën e posedoj. Faleminderit. E ta gjylla po më të pyet diçka? Unë la shpreho. Me një gru që ka orë në vizit, për atë sa dite. Me një shumë që tam se vdijen e këm pas në det. Po. Po, më falë si s'këm pas kome të përshëndet, se e këm të regu pak fabriken. Aha. Pra të momente që këm pas se vdijen. Po? Besot e tja gjyri, nuk mu i menet as natën, as ditën gjumë. Po, pa e të shuru shumë, në gjyri. Mu? Jo, në sevdin. Sevdin? Je të shuru, a? Shumë të shuru. E në sevdia u të shuru në ti? Po, a? Po, s'po mundet me hangër, po ka qef me të po. E qëta shka me të po t'i drejtori, a mu e revesh? S'po t'vjerë marre, gruja martu, mështë ajo, i vjetë. I, po së thashonë në kur gjavre? Që ka thashonë? Ra nuk be qilë. Flavi të pak me liki, o, më dha flau. O, qëndro, mangup. Mi dita? Që e të rypë këtë? Qabone e i mirë, dhe qëmë, unë jem liki dhe do se marrë për... Falë që apëtën, kusht pashu, bëtë frekojnë! Falë! Falë, a po mi s'pak mos të zhjetë... Falë! Sa shumë vonë... Oro, s'o bre të bëjkjë me... Bëtë frujë! Falë... A po me folë? Falë. Oke, okay, që shërpuna, mas pari, unë jena me të kërku falje, se... Kërë mora vesh që i burit e të sevdije, bashkë më ke dhimët, se dhe mu nga tratu femrem, aty marit me të ardhë. Edhe që ka përdojnë tash? Edhe une t'jesh pas më ke tratu femre, edhe e para dhe kje dyta, une t'a kuptoj dhimbjen ty, edhe dashta me t'nimu, edhe me t'regu ku është t'a gjejlaz. Pse me t'besu une ty? Ty marit me të ardhë. Fuali! Sepse më besu, se ti ko ki një rizotni, edhe pas kje tu në Gjermani, po doko shumë shmeker, ty marit me të ardhë, edhe po du me t'nimu në njëri ty me ba një farë plani me nëzan a gjejlaz. Fuali! Mare, tot du me t'ardhë. Hajj! Okej, okay, kështu, a më shvish pak revolin më ullë se kam frikë? A po vish pak lute? Okej, okay. Ashtu. Kështu plani. Falj! A po vish pak lute, mare du me t'ardhë? Unë e ti, e bëj plakar në qëtesh, shkura pash, ta qes Angel Ilias për para ftyrës, edhe unë ta dërzoj. Okej? Okay. A ty, tot du me t'ardhë. Calamares.
postarinë si i ndurë sigurta. Edhe krye punën me të parën. Baton ditën kërkun shpujta me të gjithë. Oj, më konë zonë. Oj, me të punë, ti. Ilias! E vone ku pas punë me ty. A të kom thënë që i marrë vesh kretë. Nuk isha besu kur, Ilias, që qaj burri, qaj vici, që shilët me gru teme. Je ty! Nuk është zhidhje plumi! Shush! A mos për ki qef për shku bashkë me Ilazin! Mire kom qusi, arro! Sheq baruti! Sheq! Tu kisha lutë mos u afrë! Që zdu me pos punë me ty! Unë e kom punë me si të qenë! Që më ka prekë në familje! Jo, ro, jo! Familjen e ke prekë ti! Edhe qenë! Për qenë, qenë je vetë, more ro, që shkone edhe e lënë një gru të re me fmi, filikat vetë e shpija, e vjen tash këtu, që pluhën. O, shes baruti, ta mush i barkun barut. Ose djek zjermin, zjermin, o ro, për qenë je shku, e las kutës të goke këthy, more ro. Yes! Yes, yes, yes! Mother Flau! Tuk, tuk! Pa ke menu, pishpiri këti në për Hungaria, në për Gjermania, tu i kalu ku finan zezën. Tu i e me policinë e Kosovës, shtit me hongër ara. Lemi, këti. Tuk! Njëzat, gjyna po mbjene dhe pri burgut, qëfar kriminjeli po shkon atje. Zec! Fajm një asëm, kur s'ta arrej, që të po t'kallëzaj? Gjyre i lasë, që po t'tham. Falem në rojo që ti djoli, edhe ti metë në kupic pe i sotit. Ha? Metë në kupic, i lasë, metë në kupic! Ha, po, po. Fajm një asë, Nik, edhe ty. Lik. O, lek, vre, lek, shumë t'lau. Nek, niki shesës, niki, niki shesës. Tuk, tuk. Tuk, tuk. Falim droje policisë Kosovës njeri. A ti, mos që kryse t'arrestoj, ki pilutës. A, kë kejt me pesë shej, ka po me loja, dhe këto i shkuon mirë me qupak, që aty me flatit. Te veni.